Protagonisti radhës është Ishmis Kosova 2006 Besa Gashi, e cila vjen sonte në privé, për të nashpalosur më shumë detaje rreth jetës së saj si nën dhe bashkëshorte. Qfar ka të rete ajo? Dhe me qfar po merret tani si Ishmis, e kujtojmë bashkë nga storja e Maki Bajramit. Numri 14, Besa Gashi! Besa Gashi! Para 10 viteve u zgjodh më e bukra e vendit, e tillë vazhdon të duket edhe sot Miss Kosova 2006 Besa Gashi. Bukurosha kosovare, edhe pse ka vite që nuk është aktive në fushën që i përket, ajo vazhdon edhe tani të jetë në formë dhe e gatshme për çdo lloj aktiviteti që lidhet me modelingun. Po di, me qenë se kanë kalu vite dhe fillon e harrohesh, mirë po, sot mundem jam aktive në rrjetet sociale ose... Kështu që se di. Ndoshta edhe jo më harru, ndoshta ka prej njerëzve të cilët... Po më nëjë duke unë njësë prej faktit që i shohë që më shkruin shumë, ka prej atëve që... Më bajnë me në të dhe njësën e 2006-ës. Duke kujtuar shpesher të kaluarën, është e pamundur që të mos kemi nostalgji e malë për periudhat dhe eksperiencat që i kemi përjetu ndër vite. Ditë të bukura me më pak përgjithësi, s'ka si të mos mbetë në kujtes. Ndo është ta, kur isho disa kujtime, disa shetitje, është një farë loj nostalgjie, po kom përjetu ndo është ta shumë shetitje, prezentimet, ndryshme, kështu që se kom nëjë munges. Po, mira, gjithmonë kjojnë për shtypje. Por jeta e një misi në Kosovë nuk është edhe aq e lehtë siç duket në ekran. Kisha mi cek disa arsye se misat zakonisht paraqitohen shumë edhe gjithmonë i marrin, kjo mirë sa din. Po flas, ka nisë ndoshta me ndru tash me kohën, mirë po, qështu që shka qenë fillimin. Është e vështirë se dush me kontaktu me njerës të ndryshëm, po flasë në kohën me njerë mas nisit, cilët ofrojnë reklama ose diçka të tila. Është e pështirë, po një kosisht edhe është një knaci shumë e madhe. Aqë ma shumë kër e prezentan vendin tonë në një vend tjetër. Si një figurë publike e zgjedhur për të përfaqësuar të bukurën, Besa Karshi privilegjeve shpesher është përballë edhe me probleme të cilat kanë qenë personale e që publiciteti jo gjithmonë shërben në mënyrë pozitive. Krizat në martesë me biznismenin kosovar Albert Krasniqi u bën publike, kjo për shkak se të dy protagonistët ishin të njohur për masën. Po, kam qenë, kemi pas probleme, po të cilat shpresoj që nuk do të përsëriten edhe. Pas që saj krizë që jeni pas, a keni pas në probleme, a shpërsërit në i të problem? Jo, edhe e lusë zotin ose i shala, jo, në pas një femër, mështë këtë, ose asë një didje, e aq ma pak kur ka fëmijë, sepse fëmija është diçka që mas shumë ti edhe mas keshti e përjetan, kështu së kësha pas dëshirë me pas kë. Por nuk ishin këto rastet e vetme të cilat publiku u morën me emrin e tyre. Alberti si bashkëshort i Besës u përfol edhe në rastet të tjera. Shoqëria e tij me reperin Kozmen i shkaktoi edhe të lashe. E këso situatash, shpesh hervine bëhen më të vështira të përbalohen, kur mes një qifti egziston diçka e përbashkët që duhet ruajtur me kujdes, si që është Kjara në këtë rast, vajza e tyre. Sigurisht që çfarë do lloj problemi tjetë, asë njëri s'mundet më një mirë, ashtë ma pak për asë që ndodhe, edhe s'kësha do ashtë më ndodhe asë kujtë edhe asë një herë ma. Alberti thjeshtë ka qenë prezent, jo diçka e planifikume ose thjeshtë është një tip që dëshiron të ndihmoj çdo kujt, sinqerisht. Edhe shpesh vetën keq e lën për njerëz tjerë. Kushdo që e thirr, tipi është i tillë, i Albertit që nuk e lën keq. Gjithmonë i ndihmon. Unë ja shmoj këtë veti këtë gjest që e ka, mirë po keq që ka ndodhë ai rast, sepse ma keq e kom të rrituan edhe vajza, i cila s'ka ditë atë gjë, vetëm që babi po punon, edhe pas një kohë pak ma gjatë, se punën pak ma largë që e ka pas, ka më u këthy. Kjo ka fillu, sigurisht pak parandjenja e kështu mirë pak. Shëqër Zotit mire e kemi te i kajdu, edhe nuk ishte kohë shumë e gjatë.
Besa Gashi, e cila ka disa plane për të ardhmen, momentalisht po merret me studimet. Për momentin, jam fokusu ma shumë në fakultet, tash më kanë bete dhe 4 provime me përfundu. Jam në studimet master. Po shpresoj administratë publike dhe diplomaci, po shpresoj që shumë shpejt kam me hyrë diçka në profesionin tem. Që aty për momentin po më ten ma shumë edhe ma rahat isha një. E një karrierë si të nënës, po e synoni bija e Besës dhe Albertit. Mes dhe të ndiste. Mes dhe të ndiste.